Jam Klevis. Dëshiroj të ndaj me ju eksperiencën time, që kam pasur me heroinën për para 12 vjetëve. Tashmë, prej 6 vjetësh jam i lirë nga zinxhirët e saj. Dhe gjeta veten, të jetoja në një botë egër, në një botë ndryshe, jo si ajo ku njerëzit normal jetojnë. Në një botë ku gjithçka është luftë për ekzistencë. Nga eksperienca jone jetës personale që kemi të gjithë ne në raport me shumë njerëz që përdorin droga, sepse edhe në vendin tonë për fat keq vitet e fundit numri i të droguarëve po rritet pothuajse në çdo qytet dhe po prek moshat akoma edhe më të vogla dhe fëmijët e shkollave fillore, klasave 7-a, 8-a kanë filluar të bëhen viktimë e përdorimit këtyre helmeve që helmojnë ato jo vetëm fizikisht, po i helmojnë dhe shpirtërisht edhe mendërisht. Kur unë isha 13 vjeç, që në këtë moshë tashmë, isha ngatruar me shitjen e heroinës në vendin ku jetoja. I shtyrë nga koreshtja përfundova dhe unë një varë të si heroinës. Kur ata fillojnë dhe bëhen të varur nga drogat, jeta e tyre shkatërrohet jo vetëm planin individual, po dhe në planin social. Raporti me shoqërinë fillon humbet, raporti me familjen fillon humbet. Nuk shkon shumë. Dhe gjen veten i vetëm. Dhe kështu e gjeta. Nuk kisha më mbështetje. Nuk kisha më miq. Nuk kisha më shok. S'kishte mbetur më asgjë. Askush nuk më ndonte. Askush nuk më përkrahte, të gjithë largoheshin, të gjithë iknin larg, sa më larg të ishte e mundur. Se si një fëmijë, siç isha unë, i rritur në një familje intelektualesh. Përfundon një përbindesh, që arrin dhe bjetët dhe familjen e ti. Dhe kjo të bënd të harosh edhe ata që janë njerëzit e tu. Dhe ata që ti i do, nuk i do më. Ajo që ti do është të plotësosh nevojën tënde. Dhe qëllimi jetës tyre kthehet vetëm thjesht për të rigjetur përsëri dozën tjetër. E njëri i tillë nuk mund tjetë njëri i plot, i krijuar si pas imazhit të Perëndis. Dëshira, emocioni, udes, dhe gjithçka që ti intereson. Nuk është asgjë tjetër, përveç se heroina. Kisha është në kundërshtim të përdorimit të drogës për disa arsye shumë të rëndësishme. E para, përdorimi i drogës shkakton probleme jo vetëm thjesht fizike, por shkakton dhe probleme shpirtërore dhe psikologjike, duke ndryshuar personin e njeriut, duke dëmtuar fuqinë e tij të menduarit e duke rënuar dinjitetin e tij njerëzor. Atëherë alkoholi është një nga drogat që përdoret më shumë në shoqërinë njerëzore dhe e legalizuar ose e ligjshme. Ai jep dëmtime të pakthyeshme në sistemin nervor qendror. Ndërpret komunikimet midis sinapseve, midis neuronave në sistemin nervor qendror. Duke dhënë këtë ndërprerje, një person humbet aftësinë për të qenë i vetëdijshëm, i përqendruar ose për të kryer veprime normale. Kjo ndodh për shkak të komunikimit midis dy neuronave. Mund të jap dëmtime të mençisë të pakthyeshme, siç mund të jetë gjendja e cirozës. Ciroza është një nga delikimet e përdorimit të alkoolit. Tu kemi një shkatrim, një vdekje të milionave qelizave të mençisë dhe zvendësimin e tyre me fibrozë. Pas e curia naturale cirozës mund të çojë deri në vdekje. Në gjendje të dehuri, personi mund të kryejë
Udhëzimi me substancat ndaluara është shkatrues. Përse dhe si? Së pari, ai ul moralin. Zakonisht ndërgjegje jonë, në mënyrë të natyrshme, ngre barriera për të na parandaluar të shkelim në zona që janë të rrezikshme, të pamoralshme apo të papërshtatshme. Por kur personi shënon efektin e substancave, e shkatron këtë mbrojtje. Drograt ulin siguresat e moralit tonë, që rregullojnë gjykimin dhe largojnë vetë kontrolin. Shumë krime në vendin tonë ndodhin për shkak të alkoolit. Një burr ka vrarë bashkëshorten e tij gjatë orëve të para të mëngjesit në banesë në zonën e Saukut të Vjetër në Tiranë. Krimi i rënd ka ndodhur pas një zënke mes çiftit, pasi burri ishte kthyer i dehur në shtëpi. 5 mjek dhe infermier të shërbimit të urgjencës në Korçë janë sulmuar nga një grup personash të dehur. Dua të nxjerr në vëmendje dhe në pa këto çrregullime të thella psikiatrike, psikologjike, ku futet edhe suicidi. Pra ku futet edhe episodet e vetvrasjes. Një 46 vjeçar ka gjetur dekën teksa në gjendje të dehur i ka vënë flakën vetes, ndërsa zjarri ka përfshirë edhe banesën. Pra gjithë këto çrregullime psikiatrike të shkaktuara nga sasia e madhe e alkoolit çojnë në çrregullime komportamentale, pra në çrregullime sjellore. Ku futet? Violenca, dhuna ndërmjet të rinjve, përdhunimi, krimi, vjedhja, lezioni social, pra ku vriten. Së dyti, është shkatërues për shkak se merr jetë pafajshme. Shumica e aksidenteve në vendin tonë ndodhin për shkak të personave që janë nën efektin e pijes. Ajo që ndër më të veçantat është ngarja e makinës. Pra kur hyp në makinë i dehur, kur i aksident për veten tënde. Së treti, është shkatërues sepse shkatëron familje të tërë. Ku ke qenë? Ku ke qenë? Shikoj si e ka dhënë. Po pse për të? Si mos e ka? Për çfarë ti jam me shokun? Se qefesh ky, të pish lek. Ti po ti blera tani. Lekët mia janë, s'pi çfarë. Po na shkatron familje, në vend që të vish në shtëpi mbet në rrugë duke pirë. Në vend sjellësh dy lekë në shtëpi. Po, mos u fol më. Me lekë të qet. Alkoli është shkaku i abuzimit ndaj fëmijëve, incestit, faktor për divorcet, dhunës e të tjera. Së pesti, është shkatërues sepse dëmton shëndetin. Personat që janë në ndikimin e substancave dëmtojnë shëndetin e tyre. Ato dëmtojnë mëlçinë, dobësojnë muskuj dhe kockat, shtojnë rrezikun e infraktit, ulçerin në stomak, kancerin e pytit dhe mushkërive dhe shkatërojnë indet e trurit. Janë tumoret e gojës dhe të ezofagut, janë tumoret e laringut, janë tumoret hepatike, janë tumoret të rasti i femrave, janë tumoret e mamelës, pa, të gjirit, është hipertensione, janë kardiopatit e koronareve, janë ikus i shemi, është ikus i hemoragjik, janë aritmit kardiake. Përsëri në seksin femër ku kemi të bëjmë me konsum, pra me abuzim apo me varësi nga alkoli, janë problemet e që shkaktuan sidomos në fetus, është sindromi i fetus alkolik, sindromi më i njohur, pra më i rrezikshëm te gratë, është atë zëna, ku kemi të bëjmë pra me ndodh aborti i detyruar, ndodh lindja e fetusit, pra me një zhvillim të madh, qoftë në peshë trupore, qoftë në zhvillimin në, le të them, e sistemit nervor. Kur kemi një intoksikim, pra një pirje masive, në sasi shumë të mëdha, pra një intoksikim të plotë alkolik, dhe ndodhë që nuk furnizohet me gjak, sistemi nervor dhe ndodhë iktus i ishemik, apo kur plasin enët e voglet e gjakut në tru, ku kemi të bëjmë me një iktus hemoragjik. Thank you.
Pra të gjithë ato i shkakton konsumi i abuzimit dhe konsumi në sërësi i alkoolit. Abuzimi to shkurton të paktën 10 vite nga mosha e gjithse kujt që i përdor. Së gjashti, abuzimi me substanca krijon iluzion. Në vargjet 31 dhe 32, Solomon i bekuar thot, mos e shiko verën kur kuqlon, kur rëzëllen në kup dhe shkon poshtë aq lekt. Në fund, ajo kafshon si një gjarpër dhe shpon si një kuqedër. Premton një gjë, por prodhon diçka tjetër. Rëzëllen në kup, shkon poshtë aq lekt. Miliona lek shpenzon çdo vit për të mashtruar njerëzit të blejnë alkol, të dehen dhe të bëjnë një jetë mirë. Kanabisi është një nga drogat më të përhapura në Shqipëri dhe që mund të gjendet shumë kollaj. Përdorimi i kanabisit është kryesisht me anë të tymosjes, përgjithsisht nga fletët e gjethes të kërpit me ngjyrë jeshile në kafe. Përdorimi për kohë të gjatë i kanabis shkakton tek njerëzit ndjenjë kënaqësie, ndjenjë euforie. Edhe në praktikën tonë klinike shohim që kemi vështirësi mjaft të mëdhaja për trajtimin të themi edhe të varësisë nga kanabisi që të rinjtë për fatkeqe konsiderojnë një problem të lehtë, një drogë të lehtë. Po unë do të thoja që problemet më të mëdha nga njëherë ne i kemi me kanabis, pikrisht me kanabisin, për shkak të deformimeve të mëdha që shkaktojnë ke individi, sidomos të këtë rinjtë, në pikpamje të sjellës dhe pikpamje të emocioneve, duke quar nga njëherë në çoroditje të tillë dhe psikozë që janë të mërësisht komplikuara për të trajtuar me medikamente standarde. Kjo nuk ndodhë këtë i gjithë, po tek ata që ndodhë është të mërësisht e komplikuar dhe qonë në deficite permanente. Ndërko, në njerëzit që përdorin në sasi shumë të madhe kanabisi mund të shkaktoj çrregullime të menduarit. Njerëzit nuk mund të mendojnë më në mënyrë logjike, nuk janë të aftë nga si makinën, shkakton çrregullime të perceptimit të ambientit të jashtëm, siç mund të jenë halucinacionet. Njëkohësisht shkakton ndjenjë ankthi, ndjenjë paniku dhe episode psikopatike. Ekstazia është një nga drogat që mund të gjetet shumë lehtë në diskotekat e Shqipërisë. Ajo vepron me mekanizëm duke penguar shkatrimin e serotoninës në sistemin nervor qendror. Serotonina është një neurotransmetues midis neuronave. Rritja e përqendrimit të serotoninës në sistemin nervor qendror bën që trupi të mos ketë aftësinë për të rregulluar temperaturën. Mund të dëmtojë organet të tjera si mëlçia, si veshkat dhe mund të shkaktojë konvulsione. Konvulsionet janë një gjendje, një kontraksion i muskujve si në gjendjen e epilepsisë. Mund të ndodhë deri në pushim të zemrës. Dozat të mëdha të ekstazis mund të shkaktojnë një gjendje acarimi, ankthi dhe halucinacione të rënda. Një nga efektet e ekstazis të sistemi nervor qendror është rritje e madhësisë së ventrikujve të trurit. Si shikoni në këtë video, ventrikujt e trurit në përdoruesit e ekstazis kemi një zmadhim të tyre. Zmadhimi ventrikujve të trurit i jep atrofi të qelizave të trurit. Në këtë mënyrë kemi humbje të kujtesës, depresion dhe deri në vdekje të qelizave të trurit.
Kokaina është një nga drogat më të rrezikshme në botë. Ajo jep një varësi shumë të madhe psikologjike dhe shumë efekte të rënda në trupin e njeriu. Efektet afatshkruta përfshin humbjen e oreksit, shpejtim të frymarrjes, rritjen e temperaturës së trupit dhe të rrahjeve të zemrës. Përdoruesit mund të sillen në mënyrë shumë të çuditshme, të parregullt dhe ndonjëherë edhe në mënyrë të dhunshme. Dozat e tërë të kokainës shkaktojnë konvulsione, kriza epilepsie, hemorragji cerebrale dhe mosfunksionim të zemrës. Përdoruesit afatgjatë rrezikojnë që të kenë shumë probleme shëndetësore. Në varësi të llojit të përdorimit, nëse ajo përdoret nga hunda, mund të jap dëmtim të indreve të hundës. Tymosja mund të shkaktojë probleme në aparatin e frymarrjes, ndërsa injeksionet mund t'japin absese, smundje infektive, siç mund të jenë hepatiti B, hepatiti C dhe SIDA. Rreziqet e tjera janë varësia shumë e madhe psikologjike. Mund t'i japë keqështjelli, rrjen në peshë dhe humbje të orientimit. Si dhe një gjendje psikoze paranojake. Metamfetamina bën pjesë në atë grup droga që quhen stimulues të llojit të amfetaminës. Është një drogë sintetike që zakonisht prodhohet në laborator të paligjshëm. Është kryesisht në formën e pluhuri, në formë tabletash ose kristale që ngjajnë me copëza qelçi të thyer. Metamfetamina shkakton një plakje të parakoshme të qelizave të trupit të njeriu. Një nga drogat e tjera më të rrezikshme në botë është heroina. Heroina është një substancë e bardhë ose mund të jetë me ngjyrë kafe, bën pjesë në grupin e opiateve dhe ka efekta shumë të rënda në trupin e njeriu. Efektet mund të jenë afatshkurtra, siç mund të jetë zvogëlimi i bebes së syrit, e përzierme të vjella, përgjumje, pa aftësi për të përqendruar. Heroina shkakton varësi shumë të madhe fizike dhe psikologjike. Përdoruesit rrezikojnë që të zhvillojnë tolerancë ndaj heroinës. Çka do të thotë që përdorimi i saj kërkon gjithnjë doza edhe më të mëdha në rritje për të marrë efektin e dëshiruar. Përdorimi afatgjatë ka pasojë shumë të rënda siç mund të jenë rënje e madhe në peshë, keqështyrje dhe kapsllëk. Heroina mund të shkaktojë edhe çrregullim të cilit mujor tek femrat, përgjumje dhe apati kronike. Lënia me njerëz me heroinës shkakton simptomat e tërheqjes në pyves, siç mund të jenë diare, tridhje, panik, sekrecione të hundës, të ngjehura dhe djersitje. Përdoruesit e heroinës nga injeksionet e shumta bëjnë dëmtime shumë të rënda të venave, të anësive, të gjymtyrëve. Dëmtimet e venave të gjymtyrëve mund të jenë në inflamacione, në infekcion të tyre, në abses dhe dëmtimi vaskularizimit të gjymtyrëve. Si pasoj, mund të kemi prerje të gjymtyrëve nga nekroza e tyre. Ishte të mërshme. Madje, në mes të gjithë të mërë, ishte ka që thjesht i marrë jetën vetes. Një mëngjes, pas u zgjova si çdo mëngjes tjetër, me të vetmi mendim dhe dëshirë për të marrë heroinën, pasi përdorimi
për disa vite rresht, të bën që të përfundoj dita vetëm me dy dëshira. Një të gjesh lekët, tjetra të gjesh heroinën, dhe vetëm me dy mundësi. Ose të zgjohesh në mëngjes dhe të marrësh heroinën, ose të zgjohesh në mëngjes dhe të kalosh gjithë ditën me sikletat që ajo t'jep. Kështu. Mora ishi ring, gjithçka tjetër që më duheshe. Fillova po vrisja veten, vrisja damart e mi. Dhe pas 5 minutave, çdo gjë u bë errët. Mbaj mend që u ngrita, mbas 8 apo 9 orëve. Dhe trupi ishte i ftohtë. Isha ma vjosur po thuaj se i gjithi. Kuptova kisha kaluar një overdozë. Tek përdorusit e heroinës, gjatë injekcionin përdorja më shumë se sa 10 mg se sa doza ti e nevojshme, mund të çojnë në dëmtim të qëndrës së frymarrjes dhe përpasoj kemi një shpejtim të frymarrjes deri në tekje. Përmendëm pak më parë dhe thamë që drogat dhe përdorimi i tyre cënojnë pikrisht dinjitetin njerëzor dhe cënojnë personalitetin e njeriu, sepse dëmtojnë komunikimin e këtij me të tjerët. Se çfarë është një person? Një person është një individ në raport me të tjerët. Që do thotë që një individ i izoluar, dhe në kuptimin e krishterë, një krishter i izoluar nuk mund të jetë dot i krishterë. Një individ që qëndron i izoluar nga gjithë shoqëria nuk mund të jetë dot një krishterë. Për buzja u bëshok, vetëm jo bëmik. Ngushëllimi vetëm, ishte heroina. Kisha beson që njeriu është një qenje komunitare. E do thot në realizojmë personalitetin ton në komunitet, dhe çdo veprim i yni në prek ne dhe prek dhe njerëzit rrotull nesh. Ma dhe më bëndet aroja dhe ato lotet e nënës, që ajo shkreta nuk dorëzohesh asnjëherë. Dhe gjithmonë luftonte me mishe me shpirt. Dhe shpresonte që djali i saj do të ktheheshte një ditë në atë të durin, në atë që ajo e kishte nisur që në lindjen e saj. Si është e mundur që të humbas ndjenjat për njerëzit më të dashur, për fëmijën e vet, të braktisi familje, të braktisi të shoqet, të braktisi njerëzit më të dashur, të braktisi karrierën, të braktisi profesionin, dhe të fokusohet dhe vetëm të gjenë dhe të përdori drogën dhe alkoholin. Kjo do të thotë që këto substanca, mashtruse të mëdhaja, do të thoja, e glabrojnë jetën e individit në të gjitha planin. Duke e glabruar jetën fizike, atë i marrin jetën, jo vetëm fizike dhe biologike, po i marrin jetën shpirtërore, po i marrin moralin, po i marrin familjen. Këto janë fakte që nuk kundërshtohen. Kur njerëzit kanë një bëshllik shumë të madh shpirtëror, mundohen ta mbushin me diçka. Dhe mbushja me këto përdorime, sidomos narkotikëve, jep një ndjesi të rreme të një përmbushje të njeriu, nga që dikush ndoshta për çastin mund të harrojë problemet e jetës, dikush tjetër sepse ndjen një lloj mirëqenie të çastit, po që është e rreme dhe afatgjatë, jo reale. Dhe kisha mund ndihmoj në të drejtim pikrisht duke ndihmuar njerëzit për t'i dhënë një qëllim në jetë, për të treguar që qëllimi i jetës njeriu është pikrisht për të ruajtur dinjitetin njerëzor. E para që duhet mësoj gjithë secili nga ne është që nëse personi në fjalë nuk kërkon vetë ndihmë dhe nuk arrit të kuptojë që ka nevojë për ndihmë, është shumë vështirë për ta ndihmuar. Nuk mund ta ndihmosh dot një njerëz që nuk e kërkon të ndihmë. Dhe ndihma fillon kërkohet ku ne fillojmë kuptojmë që kjo gjë nuk është e rregullt. Një mbrëmje. Pas e kisha torturuar veten gjithë ditën për të siguruar ca lekë bashkë me shokun tim. Dhe si një çmendur fillova dhe i flisja vetes. Kështu do të vazhdosh. Kështu do të jetosh. Kjo është gjithçka ajo që ti je. Vallë përfundimi është të vdesësh. Dhe ti japësh jetën për si për një kaos që nuk vlen asgjë. Jo. I ke provuar gjitha i thash vetes. Ke provuar spitale, ke provuar metadone, ke provuar ilaçe. Çdo gjë që ishte e mundshme. Dhe ja ku je.
duke u torturuar, duke u sfilitur. Ti gjendesha në i gjendi gati, gati i vdekur. Ma di çdo dëshirë që kisha ishte vetëm vdekja. Nuk doja më të jetoja. I lodhur nga një jetër ndonjë. Prandaj dhe mësimi që kisha ngul këmbë vazhdimisht për t'i thënë të gjithë besimtarëve dhe më gjerë dhe se kaq që ruajtja e dinjitetit njerëzor është jashtëzakonisht e rëndësishme dhe qëllimi i jetës nuk janë kënaqësitë të çastit që mund të duken shumë të mira për momentin, po është një qëllim afatgjatë për të rindërtuar personin njerëzor. Dhe ndimesa kërshi këtyre njerëzve duhet të shoqërohet me një dashuri shumë të madhe, me një mirëkuptim për të kuptuar dhe dobësitë njerëzore e për të ndihmuar këta njerëz për ta kapërcyer. Ndalesa vetëm thjesht në kritikën nuk e ndihmon. Ne nuk mund të ndihmojmë një çmuar vetëm duke kritikuar pse spati kujdes dhe u sëmur. Një njeri i sëmur kërkon një ndihmës. Një njeri që krijon një varësi nga narkotikët kërkon një mbështetje shumë të madhe, një mbështetje nga familja, një mbështetje nga kisha, një mbështetje nga njerëzit që janë rrotull për të ndihmuar atë që të çlirohet nga kjo varësie. Sepse ndoshta mund të vijë një moment që njerëzit mund të kërkojnë ndihmë. E nëse nuk do kenë mbështetje, nuk mund të realizojnë dot fitoren vetëm. Pyetja ime direkte për të rinjtë dhe për çdo është të mos vënë dorë mbi bukurinë e jetës dhe mbi jetën. Jeta e të rinjve si vetë i riu është e bukur. Është e lumtur nëse lihet në rrjedhën e saj natyrale, në atë që ka caktuar natyra dhe Zoti. Mos vënë dorë mbi jetën me artifice që nuk dihet se ku përfundojnë. Të shmangin sa të mundin, riskun, trillin dhe të përqafojnë një jetë sa më të shëndetshme për të ardhmen e tyre, për familjen e tyre dhe për brezat që vijnë. Kisha mund të afrojë shumë më tepër se sa përdorimi i drogës. Madje një jetë e thellë shpirtërore e mbush njeriu plotësisht. Dhe mirëqenia shpirtërore është e shumë fisht dhe jo vetëm afat shkurtër, por është afat gjatë. Nëse jetohet shpirtërisht e jetohet me një qëllim të qartë në jetën tonë, pa dyshim që kjo plotëson shumë më tepër. Dhe jeta shpirtërore mund të mbushë njeriu. Dhe ankthi ekzistencial që ekziston në shumë njerëz mund të mbushet pikërisht nga një jetë shpirtërore. Por shpresa nuk donte të dishte. Diçka brenda me e ngriti zërin dhe tha, madje thiri, Zoti. Zoti ishte vetëm e shpresë. Dhe unë që kthehem e ngrihem dhe thres drejt qellit. Zot, nëse vërteti ekziston, ashtu si shumë thonë dhe shumë ndjekësit e tu, e pohojnë këtë, e jam ngri dhe mua në kështratë. Në kështratë. Ku për të vetëmi shok, kam të degjen. Dhe nuk shkoj 10 minuta. Dhe çdo gjë filloj të fashitej. Çdo dhimbje filloj të humbte. Çdo brengë e shpirtit. Çdo emocion u qetësua. Po kthehesha në jetë. Unë ngrita në këmbë dhe pashtë isha mirë. Pashtë isha shëlluar. Pash, që mrekullia ndodhi dhe që Zot ishte atje dhe që më shëroj. Dhe pasi më shëroj, pasi parkoj i kërkova ta njihja, ndjenjë detyrim në veten time. Nuk e dija kush ishte. Dhe pas disa ditë si pa e kuptuar, e gjej veten derë në i kishe. Dhe sa po hapet, dëgjoj, le t'i japim lavdin Zotit tonë të gjallë, Zotit tonë të gjallë, Jezus Krisht. Dhe thash po, faleminderit Zot, ti qënke, ti je. Jezus Krishti më dha jetën, isha i vdekur, dhe tashmë jetoj, por jetoj për Perëndinë. Jetoj me dëshirë në zemër, ti jap ati lavdin që i takon, dhe për shkak, se Zoti shpëtoi shpirtin tim, se Zoti më shëroi dhe më dha jetën, dhe unë jetoj sot. Madje jam i gjallë.
unë mundohem sa do pak. Të ndihmoj njerëzit me të njëjtin problem, në cilin unë kam qenë më parë. Është një mënyrë e imja, me të cilën unë i them Zotit faleminderit. Kjo plagë e madhe sociale, individuale dhe shpirtërore që ka përthyer në gjithë botën, duhet luftohet nga të gjithë. Dhe kisha në këtë betejë duhet qëndrojnë rradh parë duke afruar dashurinë, duke afruar mësimin e duke afruar mbështetjen për gjithë të personat.